Я помчим. Longer. Të nderuar qytetarë të cilët na ndiqni përmes rrjeteve sociale dhe formave të ndryshme të komunikimit, nderuar ministre e kulturës së Republikës së Maqedonisë së Veriut, zonja Irena Stefovska, nderuar ambasadore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Maqedoninë e Veriut, zonja Katie Burns, nderuar drejtori i Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarëve, zoti Skender Asan. Instituti Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarëve në Shkup vazhdon praktikisht sot jemi në ditën e fundit të manifestimit kulturor shkencor ditët e alfabetit 2020, i cili manifestim këtë vit u është kushtuar iluministeve të cilat kanë kontribuar për avancimin e kulturës, arsimit dhe shkencës. Në programin e sotëm do të bëjmë promovimin